Ditën e sotme, Rama ka thënë që nuk është standard evropian pezullimi i Belinda Ballukut nga drejtësia. Unë nuk e di ku i gjen Rama standardet e veta. Unë në fakt këto ditë po lexoja se si në Spanjë një deputet është futur në paraburgim pikërisht për korrupsion, edhe për allizhverisha të tjera, po ashtu ka sa duash raste në vendet Bashkimit Evropian ku deputet, ministra janë përballë drejtësisë, madje po shkojnë drejt paraburgimit. Sigurisht që në vendet tjera evropiane nuk do të shpesh kjo gjë për një arsye shumë thjeshtë. Se sapo ka një akuzë për korrupsion, ministra, deputetët ose japin dorëheqjen ose shkarkohen. Është rasti i këtij deputeti tani që u vendosur paraburgimi në Spanjë, i cili para një viti është përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste të Spanjës, pra si motra teorikisht e PS-së së Ramës, dhe kjo tregon standardet e larta të përgjegjësisë politike që vendet evropiane ka. Po ta shojmë shikimin çik më gjerë nëpër botë, do të gjejmë vende si Tajlanda, Brazili e kështu me radhë, ku gjykata kushtetuese ka vendosur jo vetëm për shkarkimin e pezullimin e ministrave, por edhe për pezullimin e kryeministrave në detyrë. Pra, për të luftuar korrupsionin, masat janë të shumëllojshme dhe Edi Rama përpara se të bëjë paralelizma e vende të tjerë do duhet shtroj pyetjen. Pse nuk e shkarkon Belinda Balluku? Çfarë e pengon? Belinda Balluku është e akuzuar për korrupsion, po i shtohen çdo javë akuzat për korrupsion. Çfarë e pengon Ramën? Ta shkarkoj vetë. Lëre pezullimin nga që kërkoja. Ta shkarkoj vetë Ballukun. Ma jepni përgjigje.